Prek djegësh, Zoti Rexha. Tu lidhur me KPM-n, mund të imagjinoj presionin në përcilin ndodhën sonte antarët e KPM-s. Ja ndodhën presion edhe mbrëm, si pas informacioneve që absolutisht, edhe sot, besoj pas këti vendimi, takimi konsultativ dhe faktit që do të takohen nesër, nesi Asociacioni Kasarët Kosovës, në fakt, kemi alarmuar për tendencën e vazhdueshme të pushtetit për të politizuar KPM-n. Ne kemi parë, natyrisht, ka ndodhur në pushtetit e të kaluara, kur janë dërguar njerëz partive, nëse dallimi, gjithmonë themi, në pushtetet tjera ka pasur 3-4 parti në koalicion, ku mund të ketë pasur aty edhe një larishmëri, le të themi, zërash, por tash ka një parti të vetme politike në pushtet që i voton këta njerëz dhe i dërgon në Komisionin e Pavarur të Mediave, siç ka ndodhur me rastin e fundit kur një përkrahasje publike e politikave të vetëvendosur dhe kryeministrit Kurti është emëruar për anëtarët e bordit. Shpresum që kjo nuk do të ndikoj pra që ata nesër të marrin, sepse për KPM-n folëm gjersisht për atë çfarë ata mund të vendosin nesër ose të mos vendosin, por si AGK, preokupim i joni natyrisht është mes tjerash, përveç faktit të madh që kjo është një sulm direkt kundër lirisë së medjave dhe lirisë së shprehjes në Kosovë, edhe pozicioni i gazetarëve, i kameramanëve, i fotoreporterëve, i punëtorëve medial. A duhet friksohen punëtorët medial? Në këtë kohë pasigurie, pra është një kohë pasigurie, besoj për secilin që ka punuar, edhe që është shokuar kur e ka parë këtë vendim të Ministrisë së Tregtisë, pra secili që punon në klan Kosova që ne i njohim edhe nga terreni Adriatike dhe Gastarët, gjithë dim kontributin e jashtëzakonshëm në fakt që klan Kosova ka dhënë që prej fillimit themelimit në vitin 2009. Pra janë gazetar, kameraman, shofer të jashtëzakonshëm që i kemi parë të raportojnë nga secili cepi i Kosovës për kaq shumë vite dhe të kanë dhënë kontribut në debatin publik të Kosovës, në formimin e opinionit publik të Kosovës, dhe të vinë në këtë pozicion aktualisht, pra kur bëhen target edhe si individ përveç televizionit, pra edhe njerëzit që punojnë këtu si individ për këto lidhje të imagjinueshme me Serbinë, është një situatë që neve na preokupon shumë si Asociacioni Gazetarëve dhe është kohë e pasigurisë. Nuk besoj që askush friksohet nga ajo çfarë e kemi parë dhe kemi komunikuar. E tham, gjithë është një betejë që qeveria do ta humbë pas solidarizim pra gjithë gazetarëve, medjave, e përmenda edhe më herët dhe duhet t'i falenderoj publikisht edhe televizionet e tjera që kanë vendosur sot krahas logos së vet edhe logon e Klan Kosovës për treguar se jemi bashkë. Është absolutisht e mirë se ardhur, nuk është hera e parë, besoj ka pasur edhe më herët, edhe skena mediale duke qenë kaq pluralist, le të themi, mund të ketë ndarje që është shumë e natyrshme pra në një demokraci, por një absolutisht ndarje në kuptimin e politikave redaktoriale, por kur vjen koha tek mbrojtja e medias, gjithë do duhet të ishim unik, dikush po e thot më zëshëm, dikush mbase jo aq zëshëm, por besoj që ka një solidaritet të jashtëzakonshëm pra në kushte normale, të gjitha media tjera në kuptimin janë konkurrente, pra por askush nuk del për të arsyetuar këtë vendim të qeverisë dhe është për të përshëndetur fakti që të gjithë janë në përkarajet e Klan Kosovës. Do të lëmë sonte me kash... Edhe një qështje... Po, shkurtimisht. Nuk e dija, po le prova.